PD, Aleanca për Shqipërinë Madhështore, vjen para Vlorës e vlonjatëve me një vizion të qartë, duke prezantuar një program gjithëpërfshirës, program që prek çdo fashë sociale e ekonomike të vendit, të zemrës sonë, të qarkut tonë, ku çdo individ, qytetar, fermer, biznes, i vogël e i mesëm e gjen veten të përfaqësuar. Ne nuk afrojmë tallava e propagandë gëbelsiane e zhdanoviane si Partia Socialiste dhe sekti Rama. Ne kemi një program integral, të qartë, të drejtë dhe të zbatueshëm, që mbështetet në vlerat që kanë mbajtur shqiptarët në shekuj, familja, puna, prona, liria dhe sipërfaqja. Ne kërkojmë besimin e shqiptarëve jo mbështetur në korrupsionin e sektit Rama, por mbështetur në programin tonë, program i cili vërtet do ta shndërrojë Shqipërinë në Shqipëri madhështore. Vizioni ynë për Vlorën, për Vlorën madhështore, nis nga porti i Vlorës, sepse ky port nga vetë pozita e tij gjeostrategjike, Vlora është përcaktuar të zhvillohet si një port i madh mesdhetar, qendër e rëndësishme ekonomike e kulturore. Zhvillimin e ekonomisë dhe rikthimin në identitet të Sheshit të Flamurit, anullimin e gjithë projekteve grabitqare, nga projektet e ujit deri te projektet e fundit të Korporatës së Investimeve Strategjike, taksa më të ulëta për të gjithë, turizëm gjithëvjetor, tatim i sheshtë 10%, mbështetje për fermerët, për peshkatarët, blegtorët, biznesin e vogël, sipërmarrjen, të rinjtë, ish të përndjekurit që janë palca jonë, ish pronarët e të tjerë. Ne si Parti Demokratike, të dashur vëllezër e motra, do t'i rikthehemi projektit tonë të ndarjes territoriale administrative me qëllimin e mirë që ne të arrijmë të realizojmë Orikumbi bashki, Novosela bashki, Amantia bashki, Ksamilin bashki, rishikimin e hartës gjyqësore dhe rikthimin e institucioneve qendrore që janë larguar nga Vlora. Do ta vdesësh një qytet gradualisht, largoji institucionet qendrore nga ai qytet. Llogaridhënia dhe transparenca do jenë dy shtyllat kryesore të realizimit të programit tonë. Shqipëria Madhështore është projekti më i madh i këtyre 34 viteve me një Vlorë mesdhetare dhe kjo është një simbiozë historike. Atje ku historikisht vendoset Shqipëria, vetëm atje është dhe Vlora, ky qytet simbol i pavarësisë, i lirisë.